The floor cut. Boa, boa. Ja, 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 pingviin. A pingviin. Pingviin. Oh, pingviin. Pas har svirten en ons 2 meter i sen. Pingviin, ja. Vad är det? Jo, valoj, dokën të livzar të vatër se mi u shku në gatë. Ani shpo shkeshin edhe për të përshëndesim. Valoj, të vini, ja, vellës, ka da loj. Ata, ne ka njerë që shumë dokën. E si këtë parlamentit tonë, në kur po vjeshën me si jetë rakate, a si, po me jetë s'po din që shtu, si pingvinja. Bashin, interesant, a ke bo. Që pa qitë, me parlamentit, ko po.